Përshëndetje, arsimni se keni ardhur në Solo Intervista. Mund të na thoni diçka për karrierën tuaj, fillimisht si ushtarak dhe më vonë në vazhdim, edhe si akademik në botimin e një libri që ka lidhje me spinaricën? Unë jam pinjoll i një familje të madhe të fisit Mici. Një fis me emër në fshatin Shëmpjetër të Fierit, në fshat Bregdetar. Shkollën fillore kam bërë aty në fshat. 7 vjeçaren, se ishte sistemi vjetër atëhere, e kam bërë në fshatin Topoj. Topoj Qerim që i thoshin dikur. Më vonë jam regjistruar në gjimnazin e Patosit, sepse atje gjeta mbështetje tek një vlla. Kishe mundësi të rjesë, s'kishe konvikte? Po. Po më vonë fillova ta bëj shpesh edhe në kam rrugën nga Shëmpjetra deri në Patos. Po ki parasysh rrugët e asaj kohe, kur qerpronin, sa po ishte hapur kjo rruga, po ishte thjesht me plur kjo rruga e Semanit, që më shkurtot në diçka. Sa viti bëhet fjalë? Bëhet fjalë për vitin 64-65. Edhe sa orë mbante në kam, Ajo mbante rreth 2 orë në kam, për një fëmijë të vogël si që isha unë, duke fsheu 2-3 shkopinj rrugëve se trembesha nga qantë. E kështu. Megjithatë, me sakrifica dhe falë dhe vllajt madh tim Sokratit që jetonte dikur në Patos dhe ka qenë shofer me drejtorin e përgjithshëm të natës Lipe Nashin, nëse jo. E mbarova gjimnazin. Mandej kërkova bursë, më doli bursi në institutin e Shkodrës, dega që unë kisha qef gjuhë letërsi, por më ndërpren sepse më quan ushtarak, unë kisha nevojë, unë sikur zdesha, u detyruan që më quan ushtar, mandej bëra një 4 muaj ushtare dhe pastaj shkova në shkollën e bashkuar të oficerave. Në procedura më falë që po ndërpres, ishte që do shkoj një ushtar, pastaj do shkoj në shkollë bashkuar? Jo, bëje një diçka ushtrit vogël, një 3-4 muaj, a që bëm. Gjithsesi, e mbarova shkollën e bashkuar dhe dola oficer dhe pata fatin e mirë të emërosha këtu, në rrethin e Fierit. Dhe aq më shumë të emërosha pranë fshatit tim, pranë fshatit Shëmpjetër, diku në zonën e Apollonisë së sotme, ishte reparti ushtarak, me një rajon mbrojtje relativisht 10 km